Dhe për komentuar zhvillimet në Kosovë, dhe jo vetëm kam kënaqësinë të kem ish ministrin e jashtëm të Kosovës, zonjën Meliza Aradinaj. Zonja Aradinaj, kënaqësinë të kem në Euronews Albania. Përshëndetje zoti Samardhiu, kënaqësia ime jam. Atëherë zonja Aradinaj, do doja të nisem me ju pak lidhur me atë çfarë ndodh në Izrael me grupin terrorist Hamas, pasi ju keni qenë ministri i jashtëm që keni nënshkruar le të them marrëveshjen për njohjen dhe hapjen e ambasadave mes Kosovës dhe Izraelit dhe njihni shumë mirë realitetin atje. Një koment tuajin për këtë sulm. Pa tjetër se ishte lajm jo i mirë, duke parë se si shteti i Izraelit po sulmohet nga organizata terroriste e shpallur tani më si e tillë edhe nga SHBA-t edhe nga Bashkimi Evropian Hamas. Pra ata kanë filluar të hyjnë në për kufit përreth Gazës dhe të fillojnë të sulmojnë pjesët ku gjinden popullatat civile Izraelit. Nuk është lajmi mirë pa dyshim, sepse ne po shohim kësa akte terroriste vazhdimisht, jo vetëm në rajonin tonë, si që ndodheve 24 shtator, për gjithandej, dhe me të vërtet është një situatë mjaft e rënd, ndërkombëtare, kur dihet që i gjithë fokusin ndërkombëtar është përqendruar tek lufta në Ukrainë. Prandaj gjitha këto shpërqendrime nga lufta në Ukrainë nuk janë të mira dhe nuk i sjellin dobi fitores demokratike, pra të perëndimit kundër Rusisë dhe tendencave të tjera malinje. Një kuptoj, zonja Aradinaj, rikthehemi pak tek situata në Kosovë. Nuk e ndoqët pak më parë, e keni ndjekur besoj deklaratën e Orban, i cili thotë që Kosova po për 2 vjetësh po nuk e di po bën kërcënime, po intimidon, po provokon serbët. Nuk e di si ishin këto deklaratat e Orban. Shiqoni, nuk është tani më sekret se zoti Orban e përkra Vučićin dhe Rusin në një luftë të padrejtë të paprovokuar që po bën Ukrainë, por edhe Serbinë për të qenë një faktor destabiliteti në rajon. Ju keni parë vetëm 3-4 muaj më parë kur forcat paqruajtëse, pra ushtarët hungarez në veri janë sulmuar po nga kriminalët e Vučićit në veri. Madje disa prej tyre është dashur që të kthehen në Hungari dhe tu amputohen gjymtyrët e poshtme, pra këmbët. Aq rënd ka qenë sulmi dhe incidenti. Prandaj nëse as kjo nuk i mjafton Hungarisë që të marrë anën e duhur dhe të mbajë anën e drejtësisë, atëherë unë nuk e di se për çfarë antarit të NATO-s po flasim dhe për çfarë drejtësie apo pakti demokratik të perëndimit po flasim tani që po zhvillohen fronte në të gjitha anët dhe ka tendenca që të hapen fronte të reja. Prandaj unë këtë e shoh rrjedh të disa deklaratave kontraverze që kanë ardhur nga Hungaria. Ne kemi parë edhe ish në fakt ministrin aktual i cili ka thënë që sankcionet nuk duhet të vendosen ndaj Serbisë në asnjë formë, pra nuk i përkrahen. E po ashtu kemi parë edhe votën kundër dhe pandëshkueshmërinë ndaj votës kundër të Serbisë në Këshillin e Evropës, e cila ishte direkt shkelje e marrëveshjes së Ohrit, e cila u do të thotë negociua dhe u dakordzua nga vetë Bashkimi Evropian ku Hungaria bën pjesë. Prandaj edhe këto duhet t'i shohim në rrjedh të zhvillimeve atje dhe në rrjedh edhe të zhvillimeve në paktin anti-Rusi që zhvillohet në Evropë ku Hungaria e dim që ka një rol kontravers. Nuk e ka të qartë qëndrimin e saj. Ju kuptoj, por ndalemi pak te takimi i dieshëm në Tiranë, zonja Aradinaj, deklaratat e ministrit të jashtëm me Gjermanin ishin shumë të ashpra, shumë të drejtë për drejta, pra ndoshta me një gjuhë jo tërësisht diplomatike, por me një gjuhë reale, siç duhet flitet me Serbinë. Por kishim dhe qëndrimet e ministrit të jashtëm të Kosovës, por dhe të Tiranës zyrtare. Sipas jush, a arriti qëllimi takimi i dieshëm? Në fakt, unë mendoj që këto takime ndonë se janë shumë të rëndësishme për të artikuluar qëndrimin, sidomos të shtetit të kuintit, rreth asaj që ndodhi me 24 shtator, ne duhet të kemi një veprim bilateral të secilit shtet një nga një për të dënuar atë që Serbia bëri me 24 shtator.
kundër sovranitetit dhe integritetit territorial të Republikës së Kosovës. Prandaj duhet një qartësi edhe në qëndrime, por edhe në veprime, sepse tani më nuk është e mjaftueshme vetëm vendosja e sankcioneve ndaj Serbisë. Neve na duhet po ashtu një zgjidhje politike, një veprim politik, i cili do të sjellte barazinë në dialog dhe do të sjellte një ndryshim të gjendjes reale të sigurisë në rajon. Ne e dim që Kosova aktualisht është e vetmja zonë bëshllëku e brezit të NATO-s në Ballkanin Perëndimor, pra vetëm Kosova nuk është as antare partneritetit për paqe, as kandidate për antarësim në NATO, prandaj edhe ky brezi i sigurisë shfrytëzohet kaq rënd dhe në mënyrë kaq destruktive, jo vetëm nga Serbia, por edhe nga aktorë tjerë të cilët kanë qëllim, kanë tendencë, kanë synim që të hapin një front të ri, një frontëri në Ballkan dhe të shpërqendrohet fokusi i luftës në Ukrainë. Prandaj do duhet të kemi disa veprime paralele. Për Kosovën normalisht që është e rëndësishme që të vijnë sankcione dhe Serbia të fajsohet ndërkombëtarisht për krimin e agresionit që e bëri me 24 shtator dhe tani faktet që po zbulohen për ditë dhe po shfaqen për ditë nga institucionet e sigurisë së Kosovës janë në anën e argumentit që ne kemi thënë edhe qëndrimi që ne kemi mbajtur tashë saku në dialog, se Serbia është aktori që bullizon gjithë Ballkanin Perëndimor, Serbia është problemi që Ballkani Perëndimor nuk ka një paqe dhe stabilitet të qëndrueshëm dhe Serbia është ajo e cila synon dështimin e shtetit të Kosovës, Bosnjë-Hercegovinës, por edhe i kemi parë tendenca të malje në Zi, por edhe në Maqedoni. Prandaj, Serbia duhet përfundimisht të mbahet përgjegjëse. Tani, unë kam shqetësimet e mia se gjithë hetimi që po bëhet, dhe këtë sot e kam më të lehtë ta them, sepse nuk mbaj post publik as partiak, jam shumë shqetësuar se hetimi që po zhvillohet, po bëhet në nëntrysnin e dialogut. Në çfarë kuptime? Në çfarë kuptime? Për të mos rrezikuar vazhdimin e dialogut, ndoshta edhe disa fakte do të mbahen larg syrit të publikut dhe nuk do të thuhen aq pa ekuivoke nga bashkësia ndërkombëtare, e cila do duhej ta cilësonte këtë akt agresioni, akt terrorist përmes banda kriminale të përkrahura, të iniciuara, të trajnuara dhe të ekzekutuara nga shteti serb, nga aparati politik, ushtarak dhe inteligjencës së Serbisë. Dhe kjo do të ishte e vërteta e cila do të zgjonte nga gjumi edhe Serbinë, por edhe NATO-n dhe KFOR-in, të cilët e kanë një mandat në veriun e Kosovës, në Kosovë, i cili është mandat të themi skaduar, sepse tani FSK-ja do duhet të ishte përkra NATO-s dhe KFOR-it në veri. Prandaj ka shumë fronte mbi të cilat ne do duhet të punojmë, paralelisht dhe jo vetëm të kërkojmë sankcionimin e Serbisë dhe heqjen e sankcioneve ndaj Kosovës, të cilat edhe ashtu kanë qenë të padrejta. Pra, ju thonë që e gjithë shka bëhet në funksion të mos prishjes dialogut, por a mund të ketë dialog në të momente? Ose nuk e di në një të ardhmë tjetër? Në fakt, kjo është frika ime, sepse kaluan gati 2 javë dhe ende nuk është bërë qartë, sidomos nga NATO-ja dhe KFOR-i, se ky ishte krim i agresionit, ky ishte krim terrorist i sponsorizuar nga Serbia. Dhe kjo do duhej të ishte konform edhe veprimeve të më pasme që do pasonin pas klasifikimit dhe kategorizimit të ngjarjes së 24 shtatorit. Dhe ne nuk po shohim, prandaj unë kam dyshimet e mia dhe druaj se gjithë hetimi dhe kualifikimi ngjarjes po bëhet për të ruajtur një dialog i cili edhe ashtu nuk ka sjell rezultate të prekshme në teren, sepse kjo që ndodhe me 24 shtator, duhet ta themi se është dështim i diplomacisë evropiane. Europiane. Sepse kur dështon diplomacia, jo ndërkombëtare, vetëm europiane. Patjetër evropiane, ne kemi parë që BA-ja e ka përkrah, mirë po nuk ka qenë involvuar direkt në implementimin e asaj që ndodhe në Ohër. Kështu që unë edhe një herë përsëris e kam përsëritur disa herë, edhe sa kam qenë ministre, edhe pas, edhe madje edhe në misionin tuaj disa herë që SBA duhet ta marrin leadershipin dhe rolin kyç në këtë dialog, nëse duan që paqja dhe stabiliteti të jetë permanent në këtë pjesë të Evropës kontinentale. Nëse duam që të sillemi
ndaj Serbis me tolerance, pa ndëshkueshmëri, përderisa ajo vazhdon t'i shkel parimet evropiane, obligimet kontraktuale evropiane që i ka në vazhdimsi dhe të destabilizoj Ballkanin përmes mirëmbajtjes së ndikimit rus. Prenda shtetit serb, atëherë ne do të vazhdojmë të shohim akte të tilla të vazhdueshme jo vetëm në Kosovë, por edhe në shtetet e tjera përreth, fatkeqësisht. Po qendrimi i Tiranës, zonja Radina, si u zhdukur? E kur themi Tiranës, nuk kuptoj kryeministrin. Në fakt, ndoshta edhe ne jemi ngutur shumë shpesh që ta komentojmë reagimin e kryeministrit dhe të ignorojmë reagimet e presidentit dhe ministrit të jashtëm, po. Dhe punën që e bën diplomacia shqiptare dhe ndihmën që e ka dhënë vazhdimisht në përkraje të Kosovës, pra kjo nuk duhet të harrohet dhe nuk harrohet asnjëherë, mirë po kur i shohim reagimet e vazhdueshme dhe të pamatura e të pakoordinuara të kryeministrit shqiptar, padyshim që nuk është e këndshme t'i shohim dhe padyshim që do duhet të reagojmë, mirë po nuk besoj që duhet t'i japim aq shumë rëndësi sa të përqendrojmë vëmendjen tonë tek marrëdhëniet, themi momentalisht inekzistente mes dy kryeministrave shqiptar, jo të fokusohemi në çështjen e cila na rrezikon jo vetëm Kosovën, por gjithë rajonin. Prandaj unë shoh si gjitha këto deklarata të kryeministrit, madje edhe në mediat ndërkombëtare fatkeqësisht, jo në përkraje të Kosovës, po në përkraje të një agjende serbomadhe në Kosovë, dhe këtë ka bërë edhe me përkrajen e shkëmbimit të territoreve një kohë, ka bërë edhe para disa muajsh duke fajsuar Kosovën për sulmin e banda kriminale që ja bën forcave të Kforit në veri, dhe po e shohim edhe tash duke lobuar për një opcion i cili nuk përkon me realitetin dhe gjendjen në teren. Pse bën sipas jush? Pa nuk di. Mos dia, mos informimi i dur, pse? Se nuk besoj që një ne kam thënë disa herë që nuk besoj që Zoti Rama e një në thellësi të duhur gjithë rajonin dhe zhvillimet historike që ka ndodhur në rajon deri në gjendjen e sotme. Prandaj, jos që ta përqendrojmë debatin dhe diskutimin në atë që po ndodh tani dhe reagimin ndërkombëtar dhe betejën diplomatike tani që Kosova me ndihmën e Shqipërisë do duhej ta bëj në kontekstin ndërkombëtar, sesa të fokusohemi në lider individual, të cilët edhe ashtu historia do t'i kualifikoj ashtu si duhet në raport me qëndrimet kombëtare që kanë bajtur në momente vendimtare për kombin shqiptar. Pak zonja Adina, ajo që vërre në Kosovë është që opozita qeveria në bashkë, gjithë klasa politike është bashkë kur flitet për një çështje të tillë. Ndërkohë që në Shqipëri, edhe opozita është ndryshe nga qeveria, pra kanë mendime dhe qëndrime ndryshme, ndërsa në Kosovë janë të gjithë në një zë. Më korrigjoni nëse kam gabim. Po, e kuptoj, është e vërtet, mirë po ky unitet në Kosovë erdhi i vonuar, sepse kjo do duhej të ndodhte shumë më herët se sa të nënshkruaj marrëveshja e Ohrit, e cila edhe ashtu rezultoi të jetë asimetrike në raport me Kosovën dhe në favor të pretendimeve serbe. Prandaj është përshëndetur nga gjithë, ne duam t'i shohim jo vetëm klasën politike në Kosovë të unifikuar për ballë Serbisë, e cila është armik i përbetuar, jo vetëm sot, po do jetë i tillë gjithmonë përderisa ekziston kombi shqiptar, dhe ne e dimë që kjo albanofobi shfaqet që nga kohrat e hershme përmes memorandumeve serbe, të cilat ne po ignorojmë sot, duke menduar se Serbia është evropianizuar dhe po orientohet ka Evropa e jo nga Rusia. Prandaj ne e dim që Serbia sa do të ekzistojë, ata kanë një raport ekskluziviteti me shqiptarët. Ata mendojnë se Serbia do të jetë mirë kur shqiptarët janë keq. Ata mendojnë se Serbia do të jetë mirë me botën kur shqiptarët nuk janë mirë me komunitetin ndërkombëtar. Dhe ky është një raport ekskluziviteti i cili ne nuk duhet ta harrojmë asnjëherë. Nuk them që të hakmerremi dhe të organizohemi në formë destruktive, por që të jemi vigjilent dhe të fuqizojmë faktorin shqiptar në Ballkan në funksion të paqes dhe stabilitetit
në Evropën kontinentale, jo vetëm në këtë rajonin tonë ku jetojmë. Në këtë moment, zonja Radina, çfarë duhet bëj faktori ndërkombëtar dhe çfarë duhet bëj politika e Kosovës përballë kësaj situate ku jemi? Padyshim se vendosja e sanksioneve ndaj Serbisë tani më do të ishte një akt i turpshëm nëse nuk e bën bashkësia ndërkombëtare, kur dihet se Kosova ne ka fajsuar pa faj, duke qenë tërësisht në drejtën e saj shtetërore. Pra sanksionet as që diskutohen, po ashtu do të, me që problemi është politik, ne do duhet të kemi një ristrukturim dhe një rishikim strategjik të dialogut Kosovë-Serbi, edhe në atë se cilë është epilogu, edhe në atë se cilët janë afatet kohore në arritje e marveqe dhe në zbatimin e marveqeve egzistuse, dhe arritje e marveqe finale, dhe po ashtu cilë është epilogu i kësaj marveqe finale. Nëse ne vazhdojmë të kemi si Kosovë presionin e një asociacioni një etnik, ndërsa në Serbi nuk bëhet fare presion as për njohjen e Kosovës, atëre kjo do duhet regulohet pikrisht tash, sepse këtu është zanafila e problemit. Prandaj, duhet të hiqet presionin bi asociacionin në Kosovë dhe të shtohet presionin mbi Serbin për njohjen e Kosovës. Nëse dëshirojnë që të kenë një dialog të barabartë, një dialog mbi parime dhe një dialog i cili do të zgjidhë përfundimisht këtë mos marrveshjen dhe mos normalizimin e raporteve mes Kosovës dhe Serbisë. Nëse dëshirojmë që të vazhdojmë një dialog të tillë, që nuk sjell rezultate, që i shton radhën dhe letrat boshe të marrveshjeve të cilat nuk implementohen asnjëherë, atëherë le të vazhdojnë kështu me një dialog të padefinuar, të paparime dhe të pa epilog. Mirë po, tani është momenti vendimtar kur bashkësia ndërkombëtare do duhet të veprojë, sepse gjendja momentale nuk është e qëndrueshme, rreziku i bandave kriminale që hynë e dalin në Serbi, për shkak të mos implementimit të një marrveshje për kufirin me Serbinë, tashë një dekadë është eminent, pra është aty, nuk është neutralizuar, është shtyrë për një kohë të pacaktuar, mirë po rreziku qëndron ende. Ne i kemi parë armatimet, i kemi parë organizimin e tyre, jam fakte të pamohueshme të involimit të aparatit serb. Prandaj, do duhet të veprohej me shpejtësi dhe me vendosmëri që të ecë tutje me një qartësi më të madhe dhe një barazim më të madhe mes Kosovës dhe Serbisë, nëse dëshirojnë që të ndryshojnë për të mirë gjendje në teren dhe të ecë tutje pa shpërqendrime dhe akte sulme të tilla. Ku do të mund të pësëm të i gjithë rajone? Po qeveria Kosovës, çfarë duhet bëjë? Pa dyshim qeveria të vazhdoj të shpalos faktet ashtu si që përbën. Po e që në rrugën e duhur si pas jush dherin të momente? Dherin të momente po, e kemi parë se ka edhe një koordinim të mirë me bashkësinë ndërkombëtare. Ne nuk e kemi luksin që të ecim vetëm, sepse ne e dim që hisedarët kryesor të paqës, sigurisë dhe të Kosovës së sotme janë shëndat dhe janë shtetet e kuintit në përgjithësi. Kemi parë që në momente vendimtare kur Serbia solli gjithë arsenalin e saj ushtarak, arsenalin e rënd pranë kufirit të Kosovës, ishte SBA-ja ajo që reagoi me vendosmëri dhe SBA-ja ajo që detyroi të zbrapsë pjesërisht themi forcat e saj sulmuese në kufi të Kosovës, prandaj do duhet të mbajmë këtë kurs. Po ashtu, të artikulojmë qëndrimin tonë në përbot, jo vetëm në atë se që ka ndodhe, me fakte edhe ato që i kemi shfaqur, por edhe me fakte treja konfidenciale që do të mund të prezentohen në kryeqendrat e botës, vendimarëse të botës, dhe po ashtu të vazhdojmë kursin e avancimit të Kosovës si shtetë, sidomos rreth antarësimit të partneritetit për paqe si hapi parë, e pasaj edhe në marrjen e planit të veprimit të NATO-s, i cili është do të jetë një parahyrje për antarësimin e Kosovës në NATO. Duket ndoshta jo reale për momentin, sepse e dim që kemi disa shtete mosnjohëse, mirë po tani është momenti që të artikulojmë pse kjo është e rëndësishme, pse mbyllja e këtij boshllëku të sigurisë në rajon, ku vetëm Kosova nuk është antare e NATO-s, do të ishte vendimtare që të izolohet ky roli destruktiv
dhe agresioni i servisë që bën në gjithë rajonin. Zonja Radina, shumë faleminderit, ishte kënaqësi të bisedoja me ju. Ju uroj një fundjavë sa më të mbarë. Faleminderit shumë dhe ju falenderoj për gjitha intervistat edhe javën e kaluar që keni pas në funksion të zbardhjes dhe të sqarimit të situatës që po ndodhet. Faleminderit shumë, kjo është detyra jonë. Faleminderit.